Tashmë që jemi në pikun e sezonit të prodhimit për fermerët, kryetari Degës së Kontributeve Bujar Larako u ka bërë apel të gjithë fermerëve të derdhin kontributet për të përfituar pension pleqërie, pavarësisht subvencionit që i bëhet nga shteti. Ende kontributi tyre është në nivele jo të larta, kjo për shkak të ndërgjegjësimit të ulët që ata kanë për rëndësinë e tyre në të ardhmen. Sigurime shoqërore administrojnë në skemën e të vetëpunësuara në bujqësi, në të cilën këtu përfshihen të gjithë fermerët që janë trajtuar si pas ligjit nr. 7501 bitokën bujqësore. Në të drejtim do të them që nga në fermerëve ka një interes për të futur në të skemë për të përfituar pension pleqërie, invaliditeti, pension familjar dhe në natëreja shpërblim dhe lindje dhe ban dhe lindjes. Në këtë drejtim desha të bëj një thirrje fermerëve të mos qëndrojnë indiferent për të ardhmen e tyre, por të përfshihen në skemën e sigurimit shoqërore për arsye sepse paraja e paguar sot do të jetë vonë nesër. Aktualisht nga monitorimet që kemi bërë dhe nga takimet që kemi bërë me fermerë, ka një interes të madh. Pavarësisht të drejtim, do të them që arsye që nxirin ata është mungesa e gjendjes ekonomike financiare. Dhe na kanë premtuar që me shitjen e produkteve bujqësore elektorale do të rezervojnë një kontribut të caktuar për pensionin e tyre. Gjithashtu i bëj një thirrje që të shfrytëzojnë akordin që e pondi shtetit që mbulon skemën e të vetësuara në bujqësi, sepse 46% të masës e financon buxheti i shtetit. Deri tani në skemën e kontributeve për fermerët janë të regjistruar 3000 fermerë dhe pritet që deri në fund të vitit ky numër të shkojë në 5000.